Përshëndetje zoti Manjani. Një ngjarje e rëndë që ndodh vetëm pak ditë përpara zgjedhjeve, patjetër me një background politik dhe gjithashtu jep një mesazh jo të mirë edhe në sy të ndërkombëtarëve që kanë ditë që e vizitojnë Elbasanin, por edhe në sy të qytetarëve që duhet të shkojnë të lirë edhe të votojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Ashtu është në fakt ngjarja shumë rëndë, nuk është një ngjarje e re, nuk është një ngjarje e paparalajmëruar. Ju kujtoj që në Elbasan ka vite që ndodhin krime, ku ne të gjithë kemi dhënë shpirtin në paqe në emër të larjes së Esaveve. Kam parasysh një deklaratë ekstremisht të papërgjegjshme të kryeministrit të vendit kohë më parë, kur tha që merrte frymë thellë kur kriminalët vrisnin njëri tjetrin. Dhe kjo klimë e papërgjegjshmërisë shtetërore sigurisht që ka një moment shpërtimi. Për fat keq, fushatat elektorale janë momente shpërtimi dhe janë sigurisht kanë edhe mesazhe të gabuara më shumë se sa tek ndërkombëtarët, tek qytetarët e Republikës së Shqipërisë, të cilët kanë nevojë për sjellje paqësore dhe për qetësi veçanërisht në momentet zgjedhore, në ditët e zgjedhjeve. Kështu që Elbasani nuk është një kronik e papritur, është një kronik e paralajmëruar, është një pikë e nxehtë, në fakt duhet ta themi këtë, në të gjitha hartat kriminale që ekzistojnë në Shqipëri, në rajon dhe më gjerë, dhe kjo shpjegon edhe faktin pse ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës ka një prezencë të shtuar në Elbasan kohë më parë, po ta vini re me vëmendje. Kjo tregon pra që Elbasani është në një hotspot për fat keq, prej vitesh, nuk është sot, është prej vitesh kështu, të krimit shqiptar dhe ndërkombëtar, veçanërisht i lidhur me trafikun e drogës. Dhe kjo e bën praktikisht Elbasanin një hotspot dhe një moment rrezikshëm. Njëkohësisht edhe një apel shumë të madh për faktin se shteti ka qenë totalisht i paaftë për të vendosur, ose po themi nën kontrol, pavarësisht motiveve, fakt është ky që shteti nuk ka arritur të vendosë ligjin dhe rendin publik në Elbasan. Kjo është vërtet e dhimbshme që fakt është më e rëndë se sa thjesht deklarata të çastit. Zoti Manjani, po qëndrimin e policisë së shtetit si e shihni në këtë ngjarje? Ka nisur edhe një hetim lidhur me këtë? Tani, kjo është pastaj të policia e shtetit është përgjegjëse për këtë situatë, fare thjesht. Domethënë, jo vetëm për këtë situatë, por policia e shtetit është përgjegjëse për të gjithë situatën komplekse të Elbasanit. Policia e shtetit jo vetëm për shkak që të njohura, nuk e di, ndoshta politike, ndoshta jo, por çon si ka, nuk ka mundur të parandaloj, domethënë, ngjarje të kësaj natyre, edhe më parë, jo thjesht ngjarje djeshme, po edhe të më parshme. Kam parasysh një vrasje tipit mafios, u vra një avokatët, edhe su morë vesh si e te keqysh. Kam parasysh lojrat vogla, lokale, pushteti, për klasë e grupesh, për klasë e pëndesh, atentate, të cilet ka ndodhër sistematikisht dhe policia shtetit nuk ka rritur të parandaloj, jo vetë të parandaloj asë njërën pas, të mund të marë masa, të tjela në një kohë pak më të paqshme se sa koha zgjedhore. Kështu që policia e shtetit është dështimi më i madh sigurisht në raport me Elbasanin. Por unë shkoj edhe më tej, them që po t'i kthehemi kronikave të kohës, të gjithë ministrat e brendshme kanë filluar detyrën e tyre, çuditërisht, apo jo, si doni merreni këtë, po ndoshta mund të jetë edhe një koincidencë me Elbasanin. Të gjithë kanë filluar me operacione masive në Elbasan dhe asgjë s'ka ndodhur. Kishë është bërë një show, një demonstrim force, ca ditë erdi ministri i ri, ato vura bëjmë një demonstrim force, për në fakt nuk ndodhja zë. Dhe ministrat hynë, dolen, shkuan dhe van, e erdhen, dhe asës ndodhi. Dhe njëta gjithë me drejtorët e policisë lokali, vetëmi që s'levizë është drejtori i policisë shtetit, i cili edhe për shkak të kësa ngjarje, duhet kështë të ndërheqen. Përveç ngjarjeve tjera të rënda gjithashtu në Tiranë, veçanërisht në vrasjen e Klodian Rashës, i cili ishte kulmi i rrymtarisë, domethënë i përgjegjësisë publike përpara opinionit publik, ku drejtori i përgjithshëm i policisë duhet kishte dhënë dorë që nuk e dha,
ngjarja e Elbasanit vetëm e thellon përgjegjësinë e tij, nuk e ndihmon. Të mbetemi prapë tek policia, pasi sipas burimeve ka persona që janë shpallur në kërkim, por policia nuk e ka bërë këtë të ditur zyrtarisht. Sipas jush pse? Shivoni, dje janë përplasur dy grupe politike në nësynë e policive. Po në nësynë e policive, në nëndën e policis, në nëmbëgjirën e policis. Tani, qa donit të ndodhi më shumë? Si më ndoni, më ndoni që policia të bëjë hetime, qa hetime është të bëjë, në faqin e zezë të bëjë, në zezë të bëjë. Dhe kjo është një gjë që, kjo është drama me madhe, më thonë, që po, vazhdo në thellon dramën këtë gjë. Mund të shi nuk po të bëjë thirje, për as nuk po të thëmë që këtu do ndodhe një gjë tjetër, apo këtu të kërkojmë një polici ndërkombëtare për këtë punë. Jo, sigurisht që nuk do kërkojmë një polici ndërkombëtare. Por, besoj që qëndrimi i zonjës Kim, ju dini që unë rrallë që lloj që të bie dakord me të, por në këtë rast jam dakord me qëndrimin e zonjës Kim, që unë do të sugjeroja dhe do të mbështesja fort idenë e marrjes nën kontroll të Elbasanit në mënyrë të përgjegjshme dhe të menjëhershme nga ana prokurorit të gjithë shtetit. Ai do të çojë atë një prokuror, një grup prokurorësh më një herë, që të marrin në administrim çështjen, rrethana të ngjarjes, administrimin e fakteve, administrimin e provave, të gjurmëve dhe mikrogjurmëve, analizave shkencore, të çdo gjëje që duhet, të lidhjeve shkaksore, por ky duhet një hetim kompleks sigurisht, nuk duhet një hetim që mbaron sot për nesër, aty kërkohet realisht një kurriz peshku, dhe atë duhet një ekipin në nënë të zotët prokurorëve që kemi, që të marrin në administrim çështjen. Dhe urgjentisht, policia shtetit vendoset në hyqmin e prokurorëve. Mos marrim në urdhra politike, jo, por unë mendoj që as urdhra në kuptimin administrativ të fjalës. Policia shtetit ka detyrë të vijet në hyqin dhe në zbatim që nga kjo moment prokurorit të çështjes. Dhe insistoj, prokurorit përgjithshëm ka një rol për të luajtur. E qartë. Zoti Manjani, edhe një pyetje. Partia Demokratike ka deklaruar vazhdimisht që kemi të bëjmë një strukturë për mbrojtjen e votës nga ana e tyre në të gjitha qarqet e vendit. Sa e ligjshme është kjo strukturë? Po sa e ligjshme është që policia nuk garanton rend publik për zgjedhjen? Mund më thoni këtë gjë? Por ne e pretendojmë nga policia gjithsesi. A e pretendojnë njerëzit nga një grup nga Partia Demokratike, një subjekt që merr pjesë në zgjedhje? Po e bëj një pyetje tjetër që ka brenda sigurisht një ndjesi mikse, sepse askush nuk mund bëj politik me viktimën, po çfarë donin ato kartat e identitetit në ato makinë? Dhe pse nuk ndalojnë hetimet këto? Po kur pas zgjedhjeve, pasi të gjithë zgjedhjet? Si e mendoni ju këtë? Si e shihni këtë në terma praktike? Ha të gjedhim zgjedhjet, njëri pastaj bëjmë hetime. Çfarë është kjo? Kjo nuk është normale. Dhe policia duhet ta kishte ndaluar atë ngjarje. Policia duhet ta kishte ndaluar atë ngjarje. Një polici e përgjegjshme, e paanshme, dhe në korrekcim e ligjit, duhet ta kishte ndaluar atë ngjarje. Shitlera e votës është krim. Pik, fare thjesht. Unë shkoj edhe më te, që është atë votën në shfaqjezi, ai smeriton drejtën e votës, sigurisht. Personalisht, po të kisha mundësi, do t'ja hiqet drejtën e votës. Kush e ka shitur kartë identiteti është një maskara. Sepse ajo është një pasojë e rëndësishme. Ajo është një pasojë shumë e rëndë, më thonë vërtetën. Por, me që më thoni për rolin e policisë, pse nuk e ndaloi policia? Pse në nënhundën e policisë u blikan karta identitetit? Dhe si mendoni ju tani që duhet lënë kjo punë që ta bëj pushteti me policë këtë punë dhe të hedhë institucionet demokratike dhe skandalozë? A është kjo mënyra e duhur për ta zgjidhur? Këto po pyes. Po më thoni ju një mënyrë tjetër. Më gjeni një mënyrë tjetër. Ajo është mënyra e vetme e cila është në terren në këto momente. Atëherë, këtë po ju kërkoj një mendim. Mendimi pra është, mendimi është ligjor, për cilin ligj do flasim, kujt ligj do të referohemi, se këtë ligj ka marrë fund. Dhe sigurisht që qytetarët janë legjitim të vetë organizohen, sigurisht pa dhunë, nuk nxit dhunë, nuk janë për dhunën, vrasja nuk është një ngjarje, nuk është një ngjarje e mirë, jeta çdo njeriu vlen, qoftë kjo edhe jeta e një shkelci ligji, patjetër që po, nuk diskutohet kjo pjesë. Por në qoftë se shteti, policia shtetit, nuk janë gjendje të organizojnë dhe nuk garantojnë mbajtjen e zgjedhjeve të lira, sigurisht që njerëzit duhet ta bëjnë këtë gjë. Patjetër që po. Dhe më thoni cilin ligj ka shkelur atë, nëse nuk gjemi ligj që ta justifikojë, atëherë marrim anën tjetër. Cilin ligj shkelin? Që qytetarët vetë organizohen, denoncojnë me fakte vjedhjen e votës. Por në këtë rast nuk janë thjesht qytetarë, po janë
përfaqësues të një subjekti politik që merr pjesë në zgjedhje. Politik çan, janë qytetarë apo çan? Apo janë kafshë? Unë si qytetare do të shkoj drejt kutive të votimit si qytetare e lirë. Në këtë rast kemi të bëjmë me një grup që mundohet të mbrojë votën, por ne këtë pretendojmë nga shteti, pra nga policia e shtetit. Në këtë pikë thjesht po them në çfarë ligji bazohet që është një grup i tillë. Është shumë. Po po them cilin ligj ka shkelur? Sepse ligjin tu i pari ka shkelur policia e shtetit. Dhe në këtë rast për sa kohë që ligjin e shtetit nuk e garanton shteti, çfarë do të bëjmë ne? Si e mendoni këtë? Do përdorim një logjikë tjetër, cilin ligj kam shkelur? E qartë. Kjo është logjika tjetër. Dhe unë nuk di një ligj tjetër. Po di një ligj që e kanë shkelur. Pse numri i kartës time të identitetit dhe tënd të identitetit dhe bindja jote e imja politike gjenden në zyra dhe një partie politike? Çfarë është kjo? Pse se ndalon policia shtetit? Pse se ndalon prokuroria këtu? Nuk është normale kjo logjikë. Çfarë ligji ka shkelur? S'ka shkelur pra asnjë ligj nuk ka shkelur. Kan dalë atje për të mbrojtur votën. Dhe bëjmë shumë mirë që e mbrojnë votën, nuk diskutohet. Kush vret do përgjigjet për vrasje patjetër. Kush plagos do përgjigjet për plagosje dhe patjetër. Nuk diskutohet kjo pjesë. Nuk duhet nxit asnjë akt dhune. Pas më të vogël në diskutim. Por në qoftë se shteti nuk garanton sfera të tjera të ndershme, ma tani dikush njerëzit do vetë organizohen, si do bëhet? Si ta lëndë? Ta lëmë kështu në rënje të lirë që ti vjedhin votat me policë. Në rregull. Zoti Manjani, unë ju falenderoj për këtë intervistë në Euronews Now. Kënaqësi.